për ty kam vetëm dy fjalë. Më vjen keq. Më vjen keq për këtë ndjesjen tënde, ta them shumë seriozisht. Sepse ti ke qenë kryeministër i këtij vendi dhe president i këtij vendi, e hupur Sali kaloje poshtë kockën e Shkodrës, e di që të ka mbetur në fyt, por nuk kemi ç'të të bëjmë dhe nuk ka kockë, nuk ka ujë që të japin për të mbjetuar, që të mund të ta kaloj poshtë atë kockë. Selam, Sali, edhe të pafshim këtu më shumë se ti je dëshmia më e gjallë se si nuk duhet jetë një burr shteti dhe t'u japësh leksione dhe vajzave dhe djemve, jo vetëm vajzave si që është këtu, se si është një monument i gjallë i turpit që mos t'i afrohen kurrë. Faleminderit. Zoti Baçi, po.